Social Market vjen sërish pran jush me super oferta. Pule freskë Chicken Farm Super Çmim 265 lek. Dia danez Super Çmim 229 lek. Bërzolle freskët EHV nga 610 në 539 lek. Salam turist EHV 250 gram nga 210 në 185 lek. Vaj Misri Amato Super Çmim 169 lek. Çokolat Milka për vetëm 95 lek. Shampo Garnier nga 340 në 249 lek. Shampo Trupi Dove Super Çmim 225 lek. ABC Larës Liquid 3 litra nga 700 lek në 599 lek. Gjithashtu me 1000 lek blerje, ju bëheni pjesë e shorteut për të fituar një apartament dhe shumë dhuratat të tjera.